Përshëndetje zonja dhe zotrin, ky është edicioni qendror këtu në ekranin e kanalit 7, ndër të tjera do të ndiqni. Byroja kombëtare e hetimit sekuestron telefonin e ish kryebashkiakut të Kavajës, Elvis Roshi dyshohet se bleu vota për të afërmin e tij që kandidoi për deputet. Numërimi i votave të diasporës shkon drejt fundit, nuk pritet ndryshime në mandatin e partive, por vijon gara e fortë mes kandidatëve të listës së hapur. Kryeministri Edi Rama jep lajmin. Giorgia Meloni solli në Tiranë dokumentin final për njojën e pensioneve. Marrëveshja me Italinë hyn në fuqi nga 1 qershori. Do të vjojmë më gjërësisht me lajmet. Policia dhe Byroja Kombëtare e Hetimit i sekuestruan telefonin i kryetarit socialist të Bashkisë së Kavajës, Elvis Roshi. Ai dyshohet se bleu vota për të afërmin e tij, Elton Roshi, i cili kandidoi për deputet në listën e Partisë Demokratike. Agjentët gjetën në celularin e Roshit lista zgjetësisht, ndërsa u kontrolluan edhe disa banesa të personave të tjerë. Sekuestrohet celulari i ish kryebashkiakut të Kavajës, Elvis Roshi. Policia e shtetit dha detaja mbi operacionin e zhvilluar mbrëmjen e së shtunës, ku ish zyrtarit ju gjetën në shtëpinë e tij edhe kupona nafte e lista zgjedhësish. Me urdhër të SPAK, Byroja Kombëtare e Hetimit kontrolloi shtëpitë e 4 personave të tjerë: Orges Sinella, Tak Roshi, Tauland Hasa dhe Mirel Sinella. Këtij të fundit ju gjetë edhe një pistolet manovër. Urdhri për kontrollet u firmos nga gjykata e posaçme me kërkesë të prokurorit Edvin Kondili. Burimet bëjnë të ditur se ish kryetari socialist i Bashkisë Kavaj ka mbledhur vota në emër të kandidatit të demokratëve, që është edhe kushriri i tij Elton Roshi. Megjithatë, kjo mbetet ende pa konfirmuar zyrtarisht. Të 5 personat dyshohet se kanë kryer veprën penale të korrupsionit në zgjedhje. Elvis Roshi në prill të vitit të kaluar u dënua me 7 muaj burg, por nuk qëndroi asnjë ditë në qeli, pasi gjykata ja konvertoi në 60 orë punë komunitare dënimin. Ish numri 1 i qytetit të Kavajës u shpall fajtor për veprën penale të falsifikimit të vulave, stampave apo dokumenteve që lidhen me formularin e vetdeklarimit. Roshi ka drejtuar Bashkinë e Kavajës, i zgjedhur nga socialistët. Numërimi i votave të emigrantëve nga Greqia po shkon drejt fundit, por duket se nuk do të ketë ndryshime në rikonfirmimin e parlamentit të ri. Ndryshe ndodh me votën preferenciale, ku vijon gara e fortë brenda llojit mes kandidatëve. Ende vazhdon procesi i numërimit të votave nga diaspora shqiptare në Greqi për partitë, por nuk pritet më asnjë ndryshim në ndarjen e mandateve mes forcave politike. Partia Socialiste udhëheq me 850.000 vota e 83 mandate, ndërkohë që Partia Demokratike ka marrë deri më tani 528.000 vota e do të ketë 50 deputet në parlamentin e ardhshëm. Adriatik Lapa, edhe pse ka marrë 63.000 vota, ka fituar vetëm një vend në parlament. Një vend fitoi edhe Arlin Qori me Lëvizjen Bashk. 2 mandate i mori Mundësia Agron Shehaj dhe 3 mandate i fitoi Tom Doshi me Partinë Social-Demokrate. Në këtë fazë vëmendja është vendosur tek vota e kandidatëve, pasi diaspora pritet ndikojë tek politikanët që do të hyjnë në parlament. Në 6 qarqe ka nisur numërimi i votave preferenciale për kandidatët e gara më e fortë është në Tiranë. Tashmë duket se Blendi Gonxha, Rion Braçi, Ervin Hoxha, Fatmir Xhafa e Anila Dena janë konfirmuar deputet, por kur janë numëruar 10.000 zarfa nga 42.000 në total, bie në sy diferenca e ngushtë mes 4 kandidatëve socialistë. Ornaldo Rakipi deri tani udhëheq ndaj Xhemal Qefalis, por diferenca mes tyre është rreth 200 vota. Olta Xhaçka udhëheq ndaj Blarina Gjulametit, por diferenca mes tyre është vetëm 27 vota. Në Partinë Demokratike Jorida Tabaku vazhdon të jetë më e votuara e diferenca mes saj dhe Ilir Ali Mehmetit është 2300 vota, edhe pse deri tani mjeku Ali Mehmeti ka marrë më shumë vota në diasporë. Vetëm në Kukës numërimi i votave të diasporës ka përfunduar edhe për kandidatët edhe për partitë politike. Vota e diasporës përmbysi rezultatin për kandidatët në këtë qarke. Në parlament do të hyjë Isuf Çela, i cili mori në total më shumë vota se Shkëlqim Shehu.
Nga 1 qershori nis zbatimi i marrëveshjes së pensioneve me Italinë, nga e cila përfitojnë rreth 500.000 shqiptar. Lajmi u dha nga kryeministri Edi Rama, i cili në rrjetet sociale sqaroi se homologja italiane Giorgia Meloni gjatë samitit të Komunitetit Politik Evropian solli në Tiranë dokumentin që bën të mundur zbatimin e marrëveshjes. Motra solli në Tiranë dokumentin final të procesit të gjatë ligjor mbi zbatimin e marrëveshjes së pensioneve me Italinë, që do të thotë se nga 1 qershori 2025 shqiptarët e Italisë do të nisin të përfitojnë nga kjo marrëveshje kuptim plot për nivelin e ri të marrëdhënieve mes dy vendeve, shkroi në rrjetet sociale kryeministri Edi Rama. Nga kjo marrëveshje përfitojnë rreth 500.000 qytetarë shqiptar që jetojnë dhe punojnë në shtetin fshinj dhe rreth 4.000 italianë që kanë leje qëndrimi në Shqipëri. Personat që janë në prag pensionit duhet të aplikojnë pranë institucioneve të sigurimeve shoqërore respektive shqiptare në Itali dhe italianët në Shqipëri, duke bërë të mundur marrjen e pensionit pas viteve që kanë derdhur kontributet. Një vajzë e mitur 4 vjeçare ka gjetur vdekjen tragjikisht. Vogëlushja ka qenë duke luajtur kur muri rrethuesi banesës së saj në fshatin Suk 2 Roskovec, është shembur duke zënë poshtë. Dëshmitarët që kanë qenë pranë ngjarjes janë munduar të japin ndihmën e parë mjekësore, por pas një rezultat. E mitura është dërguar pas shenja jete në qendrën shëndetësore të Roskovecit, ndërsa policia po punon për të zbardhur rrethanat e ngjarjes. Mjekët gastrohepatolog raportojnë rritjen e rasteve të pacientëve që kanë shqetësime të stomakut apo zorëve. Sipas bluzave të bardha, një nga faktorët kryesorë është salmonela që gjendet në ushqime. Specialistët thonë se duhen të shmagur sa më shumë ushqimet e fast foodeve. Shqetësimet gastrointestinale kanë pësuar një rritje gjatë vitit 2025, ku sipas mjekëve specialistë, prania e salmonelës në ushqime ka qenë një nga faktorët kryesorë. Shqetësimet gastrointestinale janë të shpeshta dhe pothuajse gjatë çdo muaji të vitit. Ndoshta mund të ketë pasur një farë roli edhe kontaminimi i produkteve ushqimore me salmonelën, sepse ato janë shpeshherë infeksione të cilat kalojnë pa u vënë re, duke dhënë disa shqetësime gastrointestinale për të paktën një 6 ditë, 3-4 ditë, ose ndoshta dhe një javë. Po ashtu mjekët thonë se konsumimi i ushqimeve të konservuara apo fast foodet luajnë një rol të rëndësishëm në shfaqjen e këtyre shqetësimeve. Ushqimet kryesisht fast foodeve apo ushqimet pikante apo ushqimet jo të shëndetshme të konservuara etj. Patjetër që kanë një rol shumë të rëndësishëm në shfaqjen e shqetësimeve gastrointestinale dhe sidomos tek ata pacientë të cilët e kanë një problematik sado fillestare. Bluzat e bardha këshillojnë për më shumë kujdes në dietën ushqimore, higjenë të shtuar si dhe reduktimin e përdorimit të antibiotikëve pa recetën e mjekut. Do t'ju bëja thirrje që veç këtyre fenomeneve të dietës së shëndetshme, të kemi kujdes edhe me higjienën. Për 2 arsye kryesore. Jo vetëm për parazitozat e mundshme apo për Helicobacter pylorin që ne i kemi në praktikën e përditshme dhe vendi ynë si një vend në zhvillim ka statistika më të larta, qoftë edhe të Helicobacter pylorit, pra të infeksionit me Helicobacter pylori, por të kenë kujdes edhe për infeksionet nga bakteret e shumta, sikurse e përmendëm nga salmonela, sepse një higjenë jo e mirë mund të kontaminojë jo vetëm feten, po edhe persona të tjerë. Gjithashtu i bëj thirrje që të mos përdorin mjekime pa kriter, qoftë edhe kur përdorin, po themi, antibiotikët pa kriter, pasi një përdorim i tillë i antibiotikëve mund të çojë në një prishje të florës normale të zorës. Diagnostikimi i hershëm ndihmon në parandalimin e shqetësimeve gastrointestinale, të cilat mund të çojnë në komplikacione serioze nëse nuk trajtohen. Të dhënat e fundit tregojnë shfaqjen gjithnjë më të shpeshtë të problemeve të autizmit virtual tek fëmijët. Mjekët i bëjnë apel prindërve që të mbajnë të vegjëlit e tyre larg pajisjeve teknologjike. Përdorimi i tepruar i pajisjeve digjitale dhe ekspozimi gjatë ndaj ekraneve ka bërë që tek shumë fëmijë të shfaqet autizmi virtual, simptomat e të cilit janë të ngjashme me atë klinik. Por çfarë thonë ekspertët për këtë fenomen?
Autizmi virtual ndryshe nga i klinik quhet autizëm virtual sepse shkaktohet nga teknologjia. Pra, oraret e zgjatura përpara ekraneve, kur përfshim telefonin, televizorin ose iPad, bëjnë që të kemi disa simptoma që mund të ngjasojnë me atë të autizmit klinik. Shenjat që ne mund të shikojnë mund të jenë mungesa e kthimit të kokës në rast se ne i thrasim në emër, mund të kemë vështirësi pra tantrume, ato që ne i quajmë shpërthime ose grindje të vogla, kur duan ta hanë ushqimin ose nuk duan të qëndrojnë ulur me prindrit, por duhet që patjetër të kenë telefonin ose tabletin përballë tyre për të bërë një aktivitet tjetër. Mund të kenë vështirësi në komunikim. Ndonjëherë nuk kemi dhe fare komunikim deri në 3 ose 4 vjeç, 2-3 varet në bazë edhe të kohëzgjatjes që kanë qëndruar përpara ekranit. Specialistët logoped shpjegojnë se autizmi virtual ndryshe nga i klinik mund të trajtohet. Ata këshillojnë prindrit që të reduktojnë sa më shumë fëmijëve kohën e qëndrimit para ekraneve dhe t'i angazhojnë në aktivitete fizike. Nëse kohëzgjatja nuk ka qenë shumë ndër vite, pra nuk ka qenë 3 vite ose 4 vite dhe nga 3-4 orë në ditë, mund të jetë edhe më e lehtë. Edhe në këtë rast ne prapë trajtojmë. Në fillim është këshillimi i prindit, pra mundohemi që të reduktojmë ose të heqim fare kohëzgjatjen në ekrane. Në kohën e reduktimit duhet të ketë patjetër edhe shumë stimuj të ndërveprimit me anë të lojës, kontaktit me sy, zërit, intonacionit të zërit, sepse fëmia me anë të këtyre mëson mendimin kritik, mëson se si të kontrollojë emocionet e tij, mëson se nga çfarë të marrë vërtet kënaqësi. Kënaqësia e vërtet për fëmijët e kësaj moshe duhet të jetë kur ne luajmë me dikë dhe ne duhet të japim diçka nga vetja jonë që ne të marrim këtë kënaqësi. E ndërsa 1 në 31 fëmijë po lind me çrregullime të spektrit të autizmit, kërkohet më shumë mbështetje nga ana e strukturave shtetërore për të gjitha ato familje që luftojnë me këtë çrregullim. Mbi 600 bimë narkotike kanabisativa janë asgjësuar në të gjithë territorin e qarkut shkollor nga uniformat blu. Gjatë kontrolleve, efektivët e policisë gjetën dhe asgjësuar në territorin e njësive administrative Postrib dhe rrethina 188 bimë narkotike. Ndërkohë policia në Malësi të Madhe asgjësoi në njësitë administrative Gruemir dhe Kastrat 142 bimë kanabisi. Edhe efektivët e komisariatit të policisë Vau Ideje zbuluan parcela ku ishin kultivuar 295 bimë narkotike. Mësohet se janë proceduar penalisht për moskallëzim krimi dhe shpërdorim detyre 2 kryetar fshatrash dhe 1 specialist i shërbimit pyjor. Vlora hapi zyrtarisht sezonin turistik me një seri aktivitetesh që kulmuan me koncerti në orët e vona të mbrëmjes. Qyteti bregdetar pritet që edhe këtë verë të jetë një nga destinacionet kryesore të huajve që zgjedhin vendin tonë për të pushuar. Sezoni turistik veror në qytetin bregdetar të Vlorës është hapur zyrtarisht me një koncert të zhvilluar në shëtitorin Lungomare mbrëmjen e së shtunës. Mira qytetarë dhe turistë mblodhen për të ndjekur performancat e artistëve të njohur të cilët krijuan një atmosferë elektrizuese. Gjatë ditës, eventi ofroi aktivitete të larmishme për fëmijë me lojra dhe animacione, ndërsa në mbrëmje skena e madhe e vendosur në Bregdet u kthye në epiqendrën e argëtimit. Shumë bukur, është një festë shumë e madhe sot. Jemi shumë të kënaqur, ka shumë qytetarë dhe ndjehemi shumë mirë. Kam lidhur këtu, kam lidhur në Itali. Marja nga Vlora. Po na kam lidhur në Itali. Për pushime, po. Atmosferja personat si janë këtu. Kryetari i Bashkisë së Vlorës Ermal Dredha gjatë fjalës së tij shprehu optimizmin për një sezon të suksesshëm turistik, duke theksuar pritshmëritë për një fluks të lartë vizitorësh. Vlora i ka të gjitha bukuritë, mundësitë, njerëzit, ka ushqimin, i ka të gjitha. Kështu që duhet ta përqafojmë Vlorën sepse Vlora di si t'i trajtojë. Ky start i fuqishëm pritet të jetë vetëm fillimi një vere të suksesshme në Vlorë. Kjo ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.